Programin për reforma ekonomike për 2 vjet të tjera e paraqiti Ministri i Financave Bedri Hamza, pos rëndësisë që ka ekonomia i vuri në pa edhe nevojën për stabilitet politik. Gjithsesi, ky program është edhe një mjet përmes të cilit Komisioni Evropian monitoron performancën tonë si kandidat potencial në transformimin e ekonomisë dhe arritjen e standardeve të tregut evropian. Rritja reale parashihet të jetë vazhdimisht mbi 4%, rreziqet janë më të balancuara, ambienti jashtëm ekonomik më favorizues, ndërsa aftësia e sektorit publik për financim konsensual nga jashtë është rritur. Në mbetet të jemi më efikas në implementim dhe në identifikimin e nevojave strukturore, gjithashtu kemi nevojë edhe për stabilitet politik. Udhëheqësi i sektorit politik nga zyra e Bashkimit Evropian në Kosovë, Ricardo Serri, theksoi se ky proces ndihmon Kosovën në disenjimin e politikave ekonomike dhe sociale më të përshtatshme, më të besueshme dhe më të përballueshme për zbatimin e reformave. Pra, si që dini, drafti pari këti dokumente është duke u shqyrtuar nga Komisioni Evropian. Shtetet tona antare kanë mundësin që në një farë mënyrë të përfshihen dhe kështu ata kanë dhënë disa komente. Në kontekstin e konsultimit i cili është i hapur deri tani, gjatë muajit të ardhshëm do të kalojmë në vlerësimin e mëtejshëm të dokumentit përfundimtar. Në këtë konferencë për media, drejtori Departamentit për Politika Makroekonomike, Bexhet Aliti, në prezantimin e kornizës makrofiskale, tha se ekonomia e Kosovës është ekonomi ndërvarur nga importet dhe duke pasur parasysh se valuta është euro, sipas tij ndikimet në glob janë të rëndësishme edhe për vendin tonë.